Në pjesën perëndimore të Gadishullit ballkanik ndodhet vendi malor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhit turke filluan pushtimin e saj. Shejtanësh, as gratë nuk din me qa. Në kështjallat dhe në qytetet e princit, si synestua sultanit lartë e Dionit Kastriotëve, urdhërojmë hajnë rregull ushtrit tona. Që në ardhmen mos të bajnë dam Kastriotët, e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, urdhërojmë që të mikë e Dionit Kastriotëve të merren dhe të qohen për si peng në Adrianopol. Një grusht kalor si shqiptar 300 veç, dhe të përcjellin fëmijët e sultani dhe t'jen ushtar të ti. Firmani manfor ulen e muratit ton të dytë. Ymrin Allahu jarrit. Gjon Kastrioti, ja ku briu pra dita që të ndahesh me fëmijët. Si duket ky klëshqeni ka dhambes se thumba. Do t'jetë ushtari shquar i sultanit. Shikobi, kjo ashtu ka ja dheu tamë. Shoqë Marash ka qenë dado i djergjëti. Ti duhet jesh gjithmonë pranë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja dheu. Dhe në qoftë se fëmijët e mi do të harrojnë tokën e parëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. Ambijon Marash, edhe i vdekun do të vi ta marrë këtë përgjigje. Kaluan 20 vjet. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit të dytë. Shtetet tona në Bregdetin shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë mes tokëve të Kastriotëve. Zogja i madh i Venedikut më ka pyetur:
Ashtë e vërtet që ti do në t'i falish Skënderbeut të gjitha tokët që babaj ja la, Gjon Kastriot. Söz veren ben. Söz minger yalan yine ben. Deprem taş, tot të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke. Vetëm kaq. Ti që kërkon të me thuash me? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luftë kundër Turqisë. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanisë. Ai është komandant shumë i zotje i patrendit. Mizët dashkan me kapsu e luani. Fata laut ka ko që qindroni krenat e tyre. E zjarë do t'a problojnë botën barë pa mshirë Osman. Nuk ban zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësin e kaurve. Sa se një kes. Gët! Unë nuk pyta që me nën ti. Janë e te për i riqit për zi në punë të i babajt tanë. Shko. Do të për gjau. Let na fal, miko jen, gjak zetsin e vinis. Unë i di planet e ungarezve. Aharoi hotechka sadwe Ora chumere soila bedia Aharoi hotechka sadwe Kushta kom suket kom, kush ima kumi dervish. Tarego! Tanush emrin më thonë, nga dera fisnike Etopijajve. Dhe i veshun roba si lecka ka mutuar në këmbë duke pasuar gjithë një karavanet për me u taku bashkë. Krerët e vemit hanë kokën e njëri tjatrit, ta dish popullit pret. Nenat nuk qajnë për vite tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty o gjërgjë. Se shtë here parë që vinë të këti njërës nga Shqipëria, por kupa u mush dhe sot marë popullit pret sa me parë. Moraš, mos vol bababoni po në asjel atë. Ungarest me kërcënojnë me luft. Atyre u prind Janosh Hunjadi. Konë sa është një komandant i madh. Ti do të shpartallosh. E do t'jesh maj madh. Ti do t'jesh palla par e pranorisë. Pare fmit kam prunë Skënderbej. Unë të majta dhe të bera lufta. Ti prind nër beteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të paknaqëm. Veç unë ishe besim. Ty dirit një prind si jo nga Turqia, unë të dhash emnin e Skënderit, për nërë të Aleksandrit Macedonis. Ty mund bisedosh me mu, krejt pa murim. Kalzo, dhe unë mund të jap tokat e babajt tamë. Sikur unë t'isha vezir i madh, që na një gjon ja mas këti ka pazit, do të basha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që nëroj mirësinë e sultanit. Allah subhanahu, Allah subhanahu.
I shkruan për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe përshkruan te fitoret e mia. Por na kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam ardhur marrë vesh. Si do të përfundojnë betejë ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por ti do ta mundësh Hunjadin. Hunjadi është komandant i Zotit. Unë moshta mund ta humb betejën. Atëherë një tjetër do ta fitoj. E ti mendon se askush nuk mund t'i thynë Osmanet? Pse kështu? Luftarët t'ja varin fare ditorisë. Ti i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë. Unë do t'ju spjegoj. Zhvillimi i gjithë historisë bëhet kështu, tamam si një rreth që nuk ka as fillë as fund. Patëm rrethin e linjve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe e romakëve dhe u çduk. Sot unë përshkruaj historinë e ngritjes Osmanëve. E nesër Do të thotë duhet vetëm mirante, se në cilën anë mund t'jetë pati sot. Pushot jam za. Unë nuk shoh këto plak arsyn. Arsyn e ngjarjeve njeriu ta njoh nuk mundet. Ai nuk ron për jetë. Njeriu len një herë për vetë. Kështu dhe popull. Vin popull dhe shkojnë e çduken, o i lartë i Skënderbej. Ti na mëson që ti për ullën a portës të të presin. Kështu, ashtë më letë kështu. Veç se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur. Ti plat njen. Ma e pak shpatën, kryelar. Erën, e ti e djalë i një printi shqiptar, por ke në nështruar popujt për lavdin e perandorisë Osmanëve. Një dhe gojën të pja! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i lartë i Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, lahonikut. Shkoj, Hamza. Pra dita që janë rrova vitet tana, erdhë më në fund. Qka në memje Gjergj? Askush duhet në gjojnë Hamza. Tanush! Ti një lërshën, ty kam desë. Në këte, ashtë për Hunjadin, nërvesh. Gjithë mund do të gjeje një shok të Skënderbeu. Pra qoja, gjalla vdek. Tjerë duhet këthejnë Shqipni e duhet presin. Përvesh Tanush, shpejt do të hedhim vadhe në malet tona. Një natë, para betejës kundër hungarezëve, Skënderbeu braktisi ushtërinë turke. Turqit u thyen. Skënderbeu kthehet në atë dhe me ushtarët e tij.
që më shikon kështu fal? Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon dhe gjithë një heshtë. Më thujt pak të njerë një fjalë. Ti e vajzë princi, e motrës Skënderbeut, dhe levron tokën tamam si një fshatare e vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë fal. Unë gjithmonë kam qujtë si një motër të vogël. Kurse të shti, E qka të shti? të shti kur zgjohem, e ndje vetën të lumtur. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lahesh në burim. Flokët e tua të laguna të shndrisin në mrezet e dillit. Po kur ti më sjell ujë me bucel, ai më duket më i mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhiqe për gërshetash. Kurse tashti kam frikë bile dhe të t'afrohem. Po pse ndodh kjo gjama miq? Po ti pse hisht, ma thunë e fjallë. Fal! Hasmi dhe tu nga fiti gjokajve! Mram zlomta! Qka no? Rafin! Qka no? O, biri nonës! Biri nonës! Se u biri, ty s'po të flet kjo gojë. Hapi ato sy djallë. Babën shikoje njërë. Qohë, djallo, qohë. Babën për qafo. Na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Që vli këtu, Marash. Gjaku duhet marë qima zakonit. Të majnë prazit prap gjokajt! Oj, fal. Sot meri fisit në thret, o gjergj. Malu pak, se unë nuk u ktheva në dhe për të qiku si shqiptari, po derë gjak shqiptari. Gjaku lahet, me gjak sot. Leni vete me te, dhe prisni. Në, halja u gjakun gjokaj. Kush je ti? Ti nuk më dukesh më si Gjergji. Ti je turk. Ti turk je pa! Se nuk më janë shterë qik mu të shkretës ku të kam dhanë me pi! Largoh! Largoh! Jo, unë turk s'kam dhe o nane shtrajnë. I thisi dhe mu. Mu që ishtë në gjithë në kemë su të mos e harroj kur ma dhe. Nane, në gjoj atë herë. Djalin tanë. Ta dish, kur marësor të vrasin shoshojnë, gëzohen punër shtartë e Shqipnisë. Kur gjithë princat janë grimje, gëzohen punër shtartë e Shqipnisë. Kujto Shqipnin dhe veçlit tonë, kujto unon lumëtonin tonë. Ta, pali gjokën.
Kushkon kështu da fi! Kushkon! Aja do të bjerë burat e bishit gjokajve. Le tu jetë muroj zemra nëndë. E aj që ka për derdhë këtu gjak, do të jetë pash hasmim. Pra le të bëhen sot të dy vllazën. Bota shqiptarit ka për të bërë vetëm armisht. Shkruj, oprit! Çfarë po I shkrujmë sot në shtri urrat e shpendëve dhe gjokajve? Gjeto gjokaj! Kalorës! Po ti, orë të ketë orën djallësh, a mund presish me shpat nga kali? Ullu! Tjetëri le të vi! Tjetër! Tjetëri! Kalos! Tjetëri! Carlos! Tjetëri le të vi! Ej, ti trimosh! A por ke frikë se po më thënë dorën? Ullu! Jebi! Mirë djallësh. Sa I dore të fort, një pal I duhet. Na, merre prej me.
Lurata s'pëlqen? Nga vjen? Unë vi nga fushat. Si të qujnë? Gjinë më thërasën. Kush është princi jytë? Balshet janë princët tonë. Kam qenë ropë. Pas ke i? Po, jo. A donë ti luftosh Turqit? Duh. Kështu gjinë. Ti i përket o djallësh Shqipnisë. Unë përgjigjem para princit. Pra o turish të shti, në prohuni! Me të vërtet kjo ditë, do të metet një si dita, ma e shenjë. 20 vjetë ku do veç se qenjë unë kam bo, e kam me gju veç se filmje. Kurse sot, e mjej vetën nër njerës. Hini për lodave! Me kongë e badhe le dojnë ushtarët! Më kam si sultanit Hasan Beu, duke mos ditur gjë për kryengritjen që kishte plasur, e priti Skënderbeun me nderime të mëdha. Ej, këtu! Araniti, lek Tukajini, ano shtopia, lek Zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela. Majmen. Do t'i majmen, Hasan. Falem nërës shumë. Ta kesh prej meje.
Vllaznit e mi, e nërta ytë atë, u branë nga sultani. Vetëm dy kastriota kanë metur sot në botë. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhe s'ka njeri ma të shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë përgatitun. Shqiptar! Liri nuk t'ja pruna unë. Ate e gjeta ja këtu nër ju. Nër zemra, rënë të liria dhëll. Banje pra nëllë vlazen, ramurin e Shqipni son. Tregonje pra trimnin tuj, ashtu si burët dikur motit. Ba mirë të biesh luftin, se të metesh si rëp. Më thuaj, pse ti ketë mbledhur ai princat me lesh? Të tokët që kemi. Kastriotët që janë fisinjorë. Princat do t'i kishin shkuar kur në kryj, janë në nëvaj. Dhe s'kan tërbeu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka, princi Berati. Ai se çka një fytyrë që për Krishtin do të merrte 2 herë më lirë se Juda. Po ata më tanë, të duket sikur ja tani do të përleshen, eh? Janë princat nga fisi Balshajve dhe nga fisi Topijave. I njo. Këta princat parët e tyre i quajnë mbretët e Shqipërisë. E vetë janë të zhveshur. Venediku i bleu bashkë me të gjitha, me tokë, me kështjella, me gjithë çka kishin. Jo, unë kam mendimin se njerëz si këta nuk mund në vlejnë. Shqip pra, o biri jim, ja, mu atje. Po ai është Lek Zaharia, sundusi i Dan. Ai është i lidhur pra shumë me Venedik. Nesër, ai do të lidhet me Skënderbeun. Ky njeri ka fytyrën e një kavalierit vërtet. Edhe ai është nga fisi i Topijave. Si nërvesh bash dreqi këta Topijajt. Është i varfër, por sa i nuk blet, është trime i zgjuar. Atje tron me të Lek Dugagjini, është nga dhëriu princ. Njerëzit e tjerë rojnë malës dhe si pagojnë harë sultanit. Ate anë të lirë. I treti është princ Çerneoviqi, i malit të zi. Ata do përkrajnë të gjithë Skënderbeun. Janë kafsh që nuk din fare vlerën e të holla. Parit, balushtarve më të mirë. Mos u tallni ati shejt. Ky është Hamza Kastrioti. Ha? Hamzaj? Na kam thënë. Mi kanë treguar trimërit e tua. Është djali i vllaut të madh të Skënderbeut. Këti i takon tjetë trashëgimtari Kastriotëve. Ti çka dën me thënë ati shenjt? Si e tjetër përveç asaj që unë ta thash.
Arianidi, që dy herë ka ngrit kryr kundër turqve, nga ndihmtari i Gurbeneshit, është pjatë të na. Le ta presim ma plakun si ka hije. Jo, parandjenjat më kanë gënjërë. Balshajt kërkojnë që ushtrive të pri një princ nga fisi i tyre, topijajt nga fisi i topijajve. Muzakarije bën hesap që të bito t'i sjell lufta, kurse të tjerëve u kanë hyrë të dridhura në trup nga frika. Se rini me gojë mbyllur? Më thoni që unë gënjej, më thoni që nuk jeni grindur, që nuk ju brenë smira për njëri tjetrin. Plisni, unë po ju pres. Më vjen turp. Shqipëria tërë flot gjaku dhe s'ka njeri t'i dalë sot. U gjet një trim që filli vetëm nisi luftën për liri. E cili prej jush i shkojnë në ndim? Cili? Jepi urdhër të shalojnë kuajt. Do të nisem. Më falë që po flasë o djerës. Shumë burra janë mlautu njerës që janë tem e u kanë baba turqve. Njerës që se kanë kursy jetën e vetë. Menon që ku veni të bëhet këtu në lesh, bashkë sepse s'kemi gjatë shet nga Venediku. Ajo është për mua i zduar bashkë sa djallu. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhunat qime. Gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, atmes. U hiqna, gjerë. Ne u hiq o gjerë. Të gjitha të ardhurat e tokave të mija janë tuaja gjerë. Gjithë njerëzit e mi që mund të majnë armën dorë janë me ty o gjerë. Prinjo gjerë. Na prinjo. Unë jam plak. E po qushtari jam unë kur ma i kalit më thyen kryqe. Ka të reguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vëllezërve të mi dhe farefisit tim. Në vit Skënderbeu, Fata ime do t'jetë gjithmonë besnike gjerë. Valsorë të mi do t'jenë ushtarë tuaj. Unë nuk vënosi let, o Gjergj, por kur vënosi e maj fjallën e dhanun. Na pri! Qajti gradi, ra! Turqit i asjesoj ushtria jënë! Ra Skënderbeu! Shtjevat po zaptuan sot nga barit. Shqipnin, gjysat anmiku, kush do i qo, nuk e frikësën, do. Në pranverën e vitit 1424, për herën e parë, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordit turke në fushën e Valikardit.
stimat, o senat imeruar, turcii te pafyshim u shpartallun prej nesh në fushën e Valikardit, në ket flamur, në flamurin e Kastriotit. Shqipëria është e lirë, por turqit do të vinë përsëri, dhe po të mos ju priten gjaksorëve dur, ata mund t'i shtrinë drejt jush manej. Se nuk do të flasë për para senatit, unë baj trekti. Dhe turqit mua trektin s'ma pengojnë. Unë nuk duhet ta kem keqë me ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karavane, si që bëni nderuari senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyes, shkërkojnë turqit në malet e Shqipërisë. Për ta këto male janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojem të rogdorën për paqësuesve të mallit dhe të lartit Skënderbej, i cili çdo shkëm të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcënojnë edhe kulturën tonë. Na qmojmë talentin tam si lel, por njënjat e poetit nuk vlenë qeshtet e shtetit. Na i kemi marrë vesht të rimrit e më vatë Skënderbeut. Le të falënderojmë Zotin pra për fitoret kundërshtorëve. Pater noster qui es in cielo. Pater noster qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnam tuum, fiat voluntas tuam, sicut in cielo et in terra. Skënderbeu po na kërkon min. Na po i dërgojmë do pelhur për ta. Mund të mulojnë lakuricine vetë. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Shiko si flakrin të gurë të qmushë mamit. Unë nuk do të martojnë. Ku ashtë të birë datin, pali ku ashtë. Harroje, dashur mamit, harroje. Ti e der kastriotës. Por ti ke që namë për mua datin. Si namë thom të harrosh, moj mamit. Nuk dua të harrosh. Nuk martojnë me atë satanik muzakën. Dhe nuk shkoj në berat. Mamit. Ti mendon se për mu që më let me fal fisin e gjokajve, ata ma vëran për djallit tim të vogël. Pali ku ashtë, pali! Pali. Urno, prince. Në ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njani tjetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamite. Beso, Pal. Nga zemrën dëshrej lumëtunin tuj, por s'mund t'i baj princat që t'vijen shërbim Shqipnis. Dhe unë vetëm me anë martesash mund t'a forcej lidhjen. Për hirtë Shqipnis, lutem unë sot t'a bashk të flin. Tot, qishte me te gjërat që nisura. Kurse ti që me një të ho. Qëke përse? Zoti
e ka bekuar lullëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqi është baza e këtij lullëzimi. Don të thotë edhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por sultani Osmanëve të Murati mund edhe të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeu në Dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeu. Asaj aslek Zakaria dhe të qëtësojnë për derë sa mohen nërduar tona njaftove qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhjen e legjë. Zakaria është... No. Ajo është sot fare mirë. E po qdil nga kjo. Sot që ishim e defrejmë, arktojmi në këte botë. Nërsa nesër para nafrat në Zotë, ja? Rrugët e Perenis nes mund t'i din. Dhe ti që për të bletokt, e lek Zahari. Unë e pas kam dashtë shumë. Shtu pra, ne duhet të përkrajmë të vene ti. Qka duaj në bera, ajda është i povtes. Unë povtes. Dhe jo ti prift vullnetin tim të funit. Tokët e Danjes do t'i marrë lidhja e princave. Skënderbeu do të kujdeset për tokët e mia. Dhe jo ti. Dhe jo vullnetin tim të fundit, o prift. Mosë mëno, se vullneti ytë të kyj. Tuni për te, shpirti ti shkoj pranë fronit Perenis. Qytetin Danjes dhe tokat që ka pas trashëgim, ja la amanet Benedikut. Qyteti i Danjes dhahet i gjithë pasuni e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e të hujve prishen pa dallim. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dozhit Venedikut.
janë më të keq se turqit. Po ti qenke? Gjin! Zoti mau, unë që gjetë kështu? Unë me gjak e kam pagu këtë sot tokë, kurse këta do t'ja më shpirtin ti misrot. Me lo, gjin! Urni Republikës! Urni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë çdo prehen. Kalit gjin! Leta marrë vesh Skanderbeu që i silën këto. Ha krep të zes. Taman! Leta marrë vesh Skanderbeu. Shtojmë! Për ne është ditë gëzimi. Kastriotet lidhen krushqi me muzakaj. Dhe rincat e Shqipnis rincat të tamon si një familje e mallë. Dëshekt mirë për na shtron, por për të fjetur është zor. Ka 4 vjet që është kriju lidhja jote. Dhe ka 4 vjet që po i them turqit. Miku i prisi i njohun Hunjadi nafton. Nemën somusit Hungarisë dhe të Polonisë me u lidh gjithë bashkut për të luftu dhe për të shpatallum anë mikun ton turk, aq sa të harroj se ku bje rruga për Shqipni. Rrot zildja jot! Ja, kështu do t'na gëlltisë dhe ne. Dhe do t'na flakë një kub boshe. Sotim shihish njëjat, Mojdonik. Si ka hije vajzë Saraniti të shikoj kështu burat? Ja, shiko se I bukur është Berati. Unë jam atëherë I vetë. Trego, që kanë t'i Donika tjetej? Male dhe bili, fushat e liruara, kodrat të mbuluara me pyet të gjithbruar. Dhe mo asgjë? Asgjë. Kurse mu m'duket si kur ne për kodrat shihen anë miqë turë. Dhe nga malet sulën jeni qërë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate qdo gur, dhe u rejtja si lam ma mu lënë zemër. Po ti qëfar bërë ku nuk mendon për luft? Pi verë dhe shkruan ligjet?
Kështu? Apo rinë kryen tënde I vetëm si ariu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon kështu? Sikur do të më përpish. Unë nuk jam turke dhe s'të kam frikë. Mos u zemro. Mos u zemro. Unë jam vajzë e re dhe më të ka gjitha marzinesh. Ti, po të duash të bunë. Për ty këndoj në këngë. Dhe unë kisha kaj dëshirë të të shikoja. Kurse ti pe ariu në strofu? Jo. Ti ka që makë. Ti ka që fort të në një shkëmë. Dhe ka që çuditshëm. Prit. Na, mbaj. E din Doni, ti ja kalon një ushtrije me turq. Lufta! Për e shkatërën! Shpejt do të kemi më as njës për të lavru token! Po, shumë e drejt. Robi shkon në ushtrinë e Skënderbeut! Dhe unë nuk kam fuqi ta kthej përsëri! Shpejti, robet tona as do tallohen nga robet e fshatarëve të peshë. Po shka zanfin! Su për këtë grave të përzien bisedat e burrave! E po, ku të flasin gratë ma mirë se ndashtë? Amej, kush është ky kastriot që më duhet të nënshtohen? Askush nuk do t'i nënshtohet o Topi. Me leto mi që mos e vend zotin në të gjojnë. Unë dëgjoj, Muzati! Dhe ma i më të mirë se tani e kërë e muzak! Sa man drejtën! dhe ti Teodor, kish turp. Je një muzak dhe kërkon mbështetje të kastriotet. Për këtë me mesaq që s'ka që tajnë ju pas tarket. Shkem të fjallë! Shtëristi kështu si gjela teti të fryrë. Cili pis është këtu me I vjetër Sarjanitasit. Por unë e munda krenarin time dhe ja dha shpatën Skënderbeut. Dhe a y po e mbulon me lati Shqipëri. Dhe ju të gjithi pa të dënë pesën Skënderbeut dhe lidhje sonë lesh. Dhe unë ju besova. Fitore! Qarë kemi fitune nga këto fitore? Ne na duhet jo lidhje me Ungari, për marrëveshje me Turkun. O via pa drejt. Po vjen Skënderbeut. Vazhdoni, ju me raqipi lafi, gatue nga Turqit. Një rast I mirë shumë që të shtoni të ardhënat tuja. Nga sultani do të jetë 10.000 dukate, a I që I vret Skënderbeun. E janë në vete gjerq. Mos na pyej. Telja e keqe nuk e prish kope. Më falë, Teodor, në konakun tanë, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rreth një tyreze me një spades, që I shesin treg nerin e Shqipnis. Po, kje shumë të drejt. Vetëm sërmenoj që... Po së shtetë sa moza, ja po shkojmë. Ja po dalim nga lidhja. Më I pjesë ju se mos movet, që po doni sot me korë. Shka më dhu, lek Zagaria dhe shpirt,
Tokte tia Venedikut i pushtoj. Ata po degin vleshta tona. Grabisim fshatet. Gjaksor dhe kain, malkim dhe turp! Venediku shtrin dur të i dasht në grabitin e Badam, nërsa na tu luftoj. Të luftojmë edhe kundër Venedikut. Na shpëto o Zot. Unë kërkova një miqësi të mirë, kurse ata kërkojnë luftë. Le të filloj, pra lufta! Më 1448, pasi theu Venedikasit, afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoi ushtrinë për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeut mbërritën tek mbreti i Serbisë, Brankoviçi. Ata e turqve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë ndru në tokë turke. Në qofë se ne nuk raditimi kra për kra, atëhere do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të fton për të bashku kundër turqve. Gjergj Kastrioti, në fton që mos të maj sot lidhje miqësi me Osman të fuqishëm dhe të shkoj me baritë e maleve të Shqipërisë? I ke miqësi me qendin e tërbum. E si mund të guxosh ti, Klysh Variut, ti thush të fjalë krajit Serbisë? Unë mund edhe të vras, por unë jam i mshirë. Dherën e jashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit. E atëhera s'kus do t'i jap shpërblim për tokën tonë. Na leni vetëm. Se të nxehemi kot. Ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miq. Të gjithë e njohin trimërin tëme. Ti ke luftuar si Luan Valikar. Ti i pari vrinë në muret e Shkodrës. Por gjithë lavdrin ta ka rëndy të ndërbeu. Me i keq qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mreti i Shqipërisë. Ti thonë se ke lënë Turqi. Po, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka vrapa fajtimat. Aje bëri këtë me kërkesën e Skënderbeut. I gënjen! Te e din të gjithë, përveç teje. Skënderbeu nuk dështi ndante tokët me vëllezërit. E në qofë se nesër ati do t'i lej djalë, a i s'ka gru. Që mos vallaj ka premtuar që të mos martohet kur. Arani ti ka vajzë. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqen. Veç ma pare dhe të doj Gjergjin. Dhe ti do të bëhesh dadoj trashëgimtarit Kastriotëve. Që kajtë do të qeshin nërmale me ty? Menoni për këte.
Po, menon ju për këtë. Tradhtia e Brankovicit pengoi ushtrinë shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrinë turke kundër Shqipërisë që nuk deshte të nënshtrohej. Shpejtoni! Shpejtoni në tjerë! Uçuni brenda! Turti po vi! Shpejtoj! Berati pushtuan nga turqit. Buri mu vra, unika. Turqit po bëjnë gostit Berat tjerq. Më fal mamit që të prisha lumtunin me pali. Turq! Ku do turq? Në perëndim të diellit ata do t'jen para dverëve të krujës djerq. Ti na gëzove. Ti brune këtu sot lajmet mira. Në bam me ditë pra, se s'ka kohë e duhet sulmojnë. Po ti le anë mistë, me më rritirin se me qëpnis djerq. Nësë po të parën vesh pa. 30.000 ushtari ishin dikur. E ta shprat krejt ushtria po lëshohet në sulm. Koka ashtë, pare pranë krujës, ishtin petrel. Si shumë gjatë e ka shtatin, por se na ja shkurtojmë. Për shumë muaj rjesht, duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin Krujen, kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrinë, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti djalosh, duket se për këtyr të njëftë. Po shpatën që ti më pat e falë. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prodhurat. Një turk që është pashat. Dhe mi t'i vetë sultanit. Ti ke pru një pashat turk? Aha, morë për e ranë që është se. Plak a për e ranë. Gjithë rrugës ka qitë shqelmas. Hajtë! Dil të shti. Laonikus, 7 herë me rrallë kanë arë këtu turqit, edhe kanë njët me turk. Qka shkrove ti o plak mbitarin tamë? Ti hesht, të thotë se humjet
Ti përshkrove, jo si humje, por si fitore të madh. Jo është histori e gnjeftër. Ti ke thonë se populli është rob i fatit. Kurse unë po them se fatin e vet ai vetë ban. Pra është i vantekshëm. Gëzohesh më kot, se vetë koha flet. Sa është koha që vendos. Populli, shiko! Qajat! Shpejt brano kontit filloj kurtët! Zjarët normale! Hapi i dyrë! Hajtës të grullë! Na vetë të bjerë qejve turqë! Na të të bëjmë që ato të hutën shtelë dhe këtu të të shtypim si kokrat e grurin të lëgur! Ne këtë turqëve! Ja ku drevojnë! Mos unë, shiko!
asnjëherë, me nuk rrim. O atë, një qalëm lekni! Arnau të tash jam të lodhur. O atë, njaftoj një qenë të shipat. Vjetë që mlen, ti vetën e dita javë mlen. Ja! Ti pe që të gjamë. Tash për ati mund është më këthuj për sri. Fill pas dështimit të rrethimit të krujës vdiq Sultan Murati. I biri Sultan Mehmeti më 1453 pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, por Shqipëria vazhdonte luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpresë luftën e saj. Zotit krujës, Gjergj Kastriotit, quajtur Skënderbej. Vllau ton lavdishëm. Lau, kush që ka ba me mu fare ti? Francesco Sforza, konti Milanit. Milanit na jemi drejtu për një. Ai turon nga zemra martesën me vajzën e Arianitit. Pas ka ra shumë vonë nërmën. Gjithë principatat e Italisë shpresojnë vetëm ty. Mund duen ushtar dhe jo shpresa. Mund t'ju ndihmoni me gëzim, për ne është detyrë. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi yt. Lajmë këshillon që t'luftoj burnisht krejt i vetëm. Kush ashtë mo? Mretit fuqishëm e të shumë deruem Shqipni. Sa ma pak mima, aq ma të shumë titujt. Është Donika. Ti s'kesi ti një mosh Gjergj, me të është Dafnina. Ajo duhet duroj gjitha mundimet vetëm për t'i dhanë jetë misin. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe ytë. Kur do të bëhet i lirë e me qmunin. Doni, shiko, në borë përsëri presin kavalierët, ata vinë çdo ditë nga vendet e huaja të Gjergjit. Kavaljerët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqipërinë. Këtu në Shqipëri u shpartalluan turqit. E ti menoje se turqit janë papyshëm. Kështu mendonin të gjithë në Perëndim. Ju e dini, frika, hataja në Nara, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe edhe njëherë kaq, njerët si dhe armë rrëthimi që po vinë shpejt. Edhe qtisët mbran krishterimin ton të shajt të lartë nga pafet. 100 luftar. E mu më duhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falënderoj. Gjergj! Donika të ka lindur djalë! Ha, çfarë ashtu? E shpejt e shikon njerë të djalin boshëm! Gjergj! Avgja, Donik! Avgja!
Ho, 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 ho! Ho, ho! Vertit! Vertit! Gjithë kastrionët kanë zotën! Edhe një ushtar, lëmë qikni! Dhe ti do të behesh dado e trashëgimtarit kastriotëve, që kejt do të qeshen normale me ty. Tashtina, jemi 3 kastriota, Hamza. Prune një ushtrit të tamë. Mund të marrin djalin më sysh? Mos ke frik, Tafin, mos ke frik. Ti se shpre diqka, Hamza. Jo, asgjë. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Në berat. Rahti! Asnjë nuk doli gjallë. Si pas te, ta duhet t'jenë ngritur nga varët. Shikoj! Unë Hamza Kastrioti, po ju urnoj që armë i dorëzoni në qasë. Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të ktheni në për shtëpia. Jetas na duhet gjatë, pa merë. Ti e trahtove atë dheun, e qen i turqve. Dhekje trahtarit! Rot e qop, Skënderbeu! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malsorve të lirë. Merë. Falem nësle. Do të vinë koha që këto ligjë do të quhen kanuni Legdugaxhinit. Vendi duhet të ketë ligjë të përbashkëta. Ku është i zot? Po ata, po në gordë minorie. Turqit në berat, në rëshit caktoj sulmin e fundit. Dhe në mbrëmje, erdi pa pritur Balabani, bashkë me 30.000. Ata në ramë prapa shpine. Ku shua ka zëjturës me shtigjet? Hamzaj. Pas! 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 What is up? None.
Așa nu tu te mărvești. Mos valbir, udat. Ron? Ah! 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 Hamza. Die Jenny Vogels Migo und kam Meiten brechen. Und kam so, sie macht Sparta. Danush! Du suchst Luftarve, Röb musst mein Kurma. Du chitna myten, Marashin, Jakuneti se tsiri da tapaguineko. Hamza, Upseti, Ebone, Pite. Spirti o trazue, cu tu ești leudiale. Ce pe noi a te fmia? A ti do ti me zvani trashigim. Va jo Hamzait. Jemi vorfen. Gjithë shka unë do i lanë djalit, ashtu rrejtja ku ndaj turqve. Dokët dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për çka përa me kishtë zili. Po që mungon të Hamzait, vlu. Froni. Ku i mu me mund tash, ti kem besë. Ko ti po na fyn kështu gjergj. Na duhet mendohemi jo të nxehim. Hamzai është inak. Ai njeh marrët e Shqipnisë jo ma keq se na. Pranderë do të vi me ushtrinë e sultanit. Turë moj! Hamzai ishte i sigurt përfitore. Ai arriti deri në Bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jo në Shenmarkut është gati që ta shtit lirët me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona t'i bie mes për mes Shqipërisë. Baba, këtë të rejtë dhe t'ja jam. Jam sëndimtarën këtë vend me emnin e sultanit. Dhe nuk dua prishtë fnej me lëkurat të live. E të binëran dhëut gjithë një si Skanderbeu. Karavani jynë me dhuratat e Venedikut që nën tash Durrës. Gotat arta për tryzën tënde si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit.
te aí metopal. Vestigis mon pașdon textos. Como tu descrevi nierni pial. Plăgăt mostenil, mamiț. Păcurtă și coi tu, mă ducet vetia enderi. Lesair camparna andar. Ja. Narim na mesni pušet bile rume, ambitim lom kampane všatit. Vetim pose. Atere ons djoša. Inglenin kuoit, uštarat ngriešin, kurse ti ishe gjithmon pran meje. Sot, ne do të shpatallojmë turqit dhe amuzon. Ma ku e qofë kyen. E nesër, në do t'jek të robetekurta dhe do t'jem përsëri gru. Mamiț. Unë jo ushtri në Skanderbeu! Tali, shpejt!
للبيت مثله. Jeten und kan passen smier, kan passen friglet, kan moreten, und kan priten kedid ve huma, und nuk du me schrier bei dir, halt pramsa! Njëzet e 5 vjet vazhdoi lufta heroike e popullit shqiptar. Dy herë Sultan Mehmeti qëndroi me gjithë ushtrinë e vet përpara mureve të Krujës dhe të dy herët u kthye me turp.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Gjergj, të kujtoj çfarë dite shtot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit pak saprit, e sjell nërmend vet. Çka null para për para 17 vjetësh. Patë ndërmu më ratin kru. Jo. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Është dita është gatërimit Mehmetit. Jo, Gjergj, jo. Sot u mbushën plot 17 vjet që ne jemi martuar. Po. Kjo ditë më ka dalë fare nga menja sepse para kësaj ditë dhe mas saj çdo pranver vinin me ushtri turqi. Dhe sa herë ti pajtoje princat që grineshin kurunësishe dhe mledhshe buk për e shtri. Unë të falem nërës. Jetë shtirë ke kalu do nikë. Jo, Gjergj. Ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe me qoftë se duart e mia të dobta të ndihmuan, do të thotë që ato ndihmuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venedigu. Ka lajme nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja 3 pika nga kë i lashe rau. Oh, signora! Pia! Plaket e i dëni. Plaket? Gjergj, mos u bëj keq. Pije? Shikoj e pak këtë budova të rasha luplek. Ai më gjithnimi i lache lërvate për tirë lidhjen. E nuk ka shumë ko që niste njerës për të ndra. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, tash Venediku kujdeset për mu. Sepse aja shvetit e të rumë të luftoj me Osmanët. Turqit i kanë futur në dorë ishu që dikur i përkisin në Republikë. Dhe një dita një tjetër do t'ju vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash. Ata janë ngarkuar në ranie dhe shpejt do t'arrijnë. Patjetër. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me dradhina e dinakri. Por, me të vërtetaj, ashtë të retër mjaft, por në verje kam si ma parë.
Gjergj, tanushit të tërgon flamujt. Turqit, u cyen! Unë s'pohem një gjëj, po më thirrni, dvi këtu. A ke shikua plak më herë atë për cilin këmën? Ja, veç se ai është këto. Ja ku është. Në jetën këngë je po ai. Po të falimderes prau Gjergj. Po t'u tregoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, dhe unë, si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne, si jemi një? Dhe po të vdesun e ti e pali e ti, do të roj popull. A i parap dhe të përleshet më anmisht, e do të fidoj. Do të thot kush më të flasë, se jam mi dëpë. Dhe se duhet e minja, sot nuk mund të amajnë s'paten. Gjithmonë do të thonë, se ka elim ka peqen push e dit, dhe shpata ime, qanë, male, dy.